është diskutuar sot draft rregulloria për vendosjen, ndërtimin dhe largimin e objekteve të përkohshme në pronën publike. Me këtë rast, kryesuesja e kuvendit të komunës së Ferizajt, Kristina Gashi Bytyçi, potencoi se me këtë rregullore po planifikohet të vihet një rend në vendosjen e këtyre objekteve. Kjo si që dini, ne kemi marrë një vendem, dhe sot e kemi kalu si pikë të rendit të ditës, draft rregulloren për vendosjen, ndërtimin dhe largimin e objekteve të përkohshme në pronën publike. Ky vendim do të thotë është marrë që del në diskutim publik, të diskutohet me qytetarë, të mirën rekomandimet, kërkesa, do të thotë vërejtjet nëse keni për këtë rregullore, që të plotësohet dhe të harmonizohet sa më mirë dhe ta kemi përsëri në rendite dhe ta aprovojmë si kuvend. Ndërkaq, drejtori për urbanizëm dhe mjedis Lulzim Aliu shpjegoi detajet të kësaj rregullore, ku ata që dëshirojnë të shfrytëzojnë pronën publike duhet t'i nënshtrohen një ankandi publik dhe duhet respektojnë kriteret e paraqitura. Drejtori Aliu shpjegoi se rregulloria do të vlejë për gjithë qytetin dhe jo vetëm për qendrën e qytetit. Ata që janë të interesuar, kam qenë në ankand, kush jep më tepër çmimin fillestor kam caktuar, vendoset me çmim edhe domthonë nuk kam të lëshë pse ja vau ati, ose pse këti, ose pse këti, se po thamë që kemi posë e loshet shumë të mbaje këto dy vjetë. Jo është mirë me ledzu, janë edhe këto në këtë rrath rëgullur, janë paraqita edhe kushte që farë do të mi plëcu ata që konkuruj, që ka do të mi plëcu edhe qysh do të me qenë edhe pajisja me cilën kanë me shitë, do mon, na kemi me insistu që edhe forma, për shembull e kioçeve, e tavolinave, llojet e shitjeve me qenë taman me projekt. Thjesht mos më leju më me bon Laramani na për qytet, po tash ku po folim na për qytet se na fokusuvesh në qesh qytetit, por nuk është çështja vetëm në qesh qytetit, po kem qytetin. A jam vore tani për neve, për nesh, sa kena me mujt me mrinj kontrollën e zbatimit të kësaj rregullore edhe në pjesë tjera qytetit. Nuk kam me qenë vetëm në qendër qytetit. Tani një prej, se ju keni kur ta merrni materialin e sheni për mbrojtjen, po për shembull edhe te reklamat. Edhe reklamat për shembull ju keni po që deri tash janë vendosur në mënyrë pa shalle. U bën reklam për mirë reklam në çdo vend, të mundshëm ku kanë kërkuar me marr reklama kanë marr. S'ka më qenë kështu më. Do mund kanë më vendos edhe forma reklamës ka më vendos çfarë reklame më qenë, çfarë dimensione më qenë, ku kanë më vendos, kanë më caktuar pikat e caktuar nëpër qytet. Edhe në për rrugët në periferinë e ofër, këra me përshqi edhe magistrolet edhe aty, ku duhet me posë reklama edhe për mësme leju ma tepër, se edhe këtë drejtim kemi posë të loshe shumë. Gjatë këti takimi u bëhet ditur se qytetarët e Ferizajt, vërejtjet dhe sugjerimet e tyre në lidhje me këtë draft rregullore mund t'i dorëzojnë edhe tek zyra e kuvendit derisa të dalë për miratim në kuvendin e komunës ky dokument e që do t'jetë në njërën nga seancat e radhës.